Ish kryeministri Sali Berisha doli në konferencë për mediat për të treguar se avokati i tij francez ka dorëzuar padinë për shpifje kundër sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken, që e shpalli atë familjarisht non grata. Berisha tha se nuk ka forë që e ndal atë në betejën e tij për transparencë, ndërsa ishte i prerë dhe hodhi poshtë çdo mundësi për lëndin e mandatit të deputetit, por edhe shkëputjen nga grupi parlamentar demokrat. Dy kërkesa këto të drejtë për drejta të ambasadores amerikane Yuri Kim. Nuk ka forcë në botë përveç të gjithë fuqishmit që mund me pegoj mua. Kjo është përfundimtare. Berisha tha se nuk pranon diktat nga askush, nuk të rriqet nga mbrojtja e interesit shqiptar. Në këtë pikë zbardhja dhe detaj nga takimi i liderit PD-s Basha me ambasadoren Kim. Paraqisni fakte, dokumenta, prova. Kjo është përgjigja që ka marrë zonja Kim nga kryetari i Partisë Demokratike. Ish lideri demokrat tha se nuk ka kërkesë për heqjen e vendimit të Departamentit Amerikan kundër tij, por për rrëzimin atyre që i quan shpifje. Objekt akuzash ishte edhe ambasadorja Kim, ndërsa në këtë pikë ish kryeministri foli edhe për barin që kryet diplomatja amerikane e përmendi në derën e PD-s. Diktatura dhe bari janë të lidhura. Dhe gjithçka unë po bëj pikrisht që shqiptarët mos hanë barë dhe rrugë e vetme që shqiptarët mos u ofrohet bari është transparenca. I pyetur nga mediat mbi mundësinë e një bashkëqeverisje PD-PS në Vjeshtë, ish kryeministri Berisha ishte i prerë kur tha se kjo do të përbënte një dramë të madhe për vendin. Kategorikisht kundër. Do ishte drama më e madhe e Shqipërisë dhe shqiptarëve.